Edizioni informativ tematik nga INC Rjeti Radiove Lokale, qendra e pavarur e lajmeve, e përkrar nga organizata Free Press Unlimited. Edicion tematik që ju sjell intervista, reportazhe, kronika nga e përditshmja kosovare, vetëm në radiot lokale antare të INC Rjetit, qendra e pavarur e lajmeve. Për më shumë, shkoni në incmedia.com. Bankier, këta njerëz të bukur. Të gjithë na kujtohet vrasja e njeriut, derisa po kryente punën e tij në pikë të qendrës së Prishtinës. Ka qenë një thyrje thellë shoqërisë sonë, humbje absurde e një njeriu. U prekt në paqe ai dhe ngushëllime të afërmve të tij. Ky incident është thyrja më e thellë shoqërisë kosovare. Këtu ndohet shoqëria kosovare me një vrasje, në njerëz të bukur dhe në njerëz të këqij. Mund t'i quajmë edhe ndryshe këto grupe, njerëz të kulturuar dhe njerëz të egër, apo aristokrat dhe të pacivilizuar. Asgjë në botë, në jetë, as edhe në shpellën e Kosovës, pra, duke qenë se ajo është pjesë e botës, nuk ndodh rastësisht dhe as për njëherë. Thyrja, ndarja dhe përçmimi njëri tjetrit ka ndodhur në tërë historinë e shqiptarëve. As jo pse jemi të këqi, as pse jemi viktima, por pikrisht sepse jemi njerëz në qarkullim në botë dhe njerëz me marrëdhënie me tërë njerëzimin. Kur janë punësuar shumica bankierve kosovarë? Le të themi në vitin 2004. Ka dy veçori që janë ndërtuar në ne si shoqëri dhe që vazhdo ndërtimin e saj në ne që nga ajo ko. Janë dy veçori që bije në sy me njëherë të se cili prej këtyre bankierve. I pari është katlëku, si për femra ashtu dhe për meshku i bankier, dhe i dyta është krenaria. Sigurisht, krenaria e tyre vjen nga siguria materiale që u asjell rroga në këto banka, por për këtë më vonë. Ti marim shembull katlëku, këmisha domos do të bardha, flokët domos do të prera me milimetra, vizlima e lëkurës në mjekrat e tyre, të gjitha këto krijojnë fshehtas një vizion që na penetron thell në mendje sa herë e shohim ndonjë prej tyre. Ky vizion i krijuar me kontroll Albin Kurtian nga pronarët e tyre ka për qëllim dhe ka arritur këtë që të na bindë për suksesin. Kretë është të reklamimi i suksesit, ndërlidhje se suksesit me këto banka në mendje tonë, penetrimi i kësaj reklame i këti vizioni në ne. Por ka një të fshehtë publike, masive dhe tani më shpirtërore në këtë vizion që ka penetruar në ne. Krenaria e këtyre bankierve të rinj. Në të vërtet, e keni vrejtur se të gjithë këta bankier janë të rinj. Të gjithë janë të moshës 25 deri 40 vjeç. Sidoqoftë, këta bankier të veshur mirë, me rroga të mira në një Kosovë të ankshme dhe me një respekt, apo me thonë më saktësisht, për ballje në nështrimi të fllisht të popullit ndaj tyre, automatikisht kanë lindur në Kosovë aristokraten bashkohore. Kjo është krenaria e tyre, dhe anasjeltas, kjo është nështrimi ynë. Mirë po as njëra nuk ka lidhje me problemin kryesor, as njëra dhe as sesi. Janë gjëra që kanë ndodhur dhe ndodhin në tërë botën, qoftë edhe në vendet tepër religioze, qoftë në vendet e hapura. Arsyeja vetme është bukuria e njeriut dhe bindja jo ndaj saj. Nuk ka njeri në botë, qoftë dhunues, i poshtër, i arrir apo fëmijë, që nuk i bindet bukurisë. Në të vërtet, që nuk i nështrohet bukurisë, që nuk bën çdo gjë për bukurinë, është një prej të shenjtave të njerëzimit. Mirë po, duke i marrë shembull fëmijët, bukuria nuk ka as trend, as mod, as përkufizim, por as kuptim. Ajo është dhe ne jemi përballë saj. Prej këtu, nëse i shikojmë fytyrat e bankierëve tonë, është e pamohueshme që jemi të nënshtruar në një shikim të bukurisë.
nëse i shikojmë fytyrat e bankierëve ton, automatikisht izolohemi brenda një shije të bukurisë, brenda një trendi të bukurisë. Bukurisë të parë nga bankier krijuesit. Vizioni i tyre na izolon brenda vetëm një fytyre të bukurisë. Megjithëse në realitet, ajo është sofistikuar në shumë forma, linja, mbushje dhe frizura, ato të gjitha janë të mbyllura hermetikisht brenda një qëndrimi. Janë të mbyllura brenda një shprehje. Janë të mbyllura brenda një kuptimi. Kuptimit bashkohor të jetës. Kuptimit se jeta është për të zgjedhur. Duket pak i tepruar kë konkludim. Por më lejoni. Shikoni një nga fytyrat e bankierëve tonë. Cili do? Ajo që do të vëreni, përjetoni, dhe në fund, ajo që do të mbani në men për atë fëtyr, është një loj lirije kësaj fëtyre. Një loj lirije nga e vjetra. Një loj reklame të arritjes së liris bashkohore nga mentalitetet e vjetra dhe nga bukuria një loj. Por mu kryt diversitet fëtyrash, linjash dhe bukurish, të kryon pështypjen se ka një lirisat dhe këtu. Liris për të zgjedhur. Dhe kredia, ironikisht, të ofron mundësit më të thella për të zgjedhur. Mu kjo diversitet është mentaliteti i ri, apo më thënë më thjesht, është izolimi i ri brenda një qëndrimi, shprehje dhe në fund kuptimi që është liris për të zgjedhur. Edhe njeriu që ka vrarë për shkak të dallimit, njeriu që ka vrarë për shkak të mos pranimit, njeriu që ka vrarë për shkak të mos përkitjes, njeriu që ka vrarë për shkak të një kafeje në një kafes të zgjedhur, ka vrarë sepse ka qenë i mbyllur brenda një mentaliteti të vjetruar. Ka vrarë sepse është izoluar nga një mentaliteti të mirës, të bukur dhe të shënturës, por të tejkaluar. Edhe njeriu që na duket më i bukur i sot, është vetëm edhe një i burgosur brenda mentalitetit të sotshëm. Brenda një mentaliteti që do të vjetrohet. Brenda një qëndrimi, një shprehje dhe një kuptimi të promovuar, të reklamuar dhe të ndërtuar nga ignoranca e njerëzve të zakonshëm që e morin bukurinë si të sinqertë. Përfundim. Bukuria është malli më i shtrejt, më i manipuluar dhe më i rrezikshëm në jetë. Një shembull. Cili do të lindur në vitet 90 e më vonë, që ja kam treguar fotot e mia kur kam qenë adoleshent, ka qeshur me frizurat e mia dhe më ka quajtur selak. Sot, kur shkoj te berberi, më duhet të kërkoj të njëjtin stil të flokëve, mu sikur në po ato foto. Sot, të njëjtit njerëz që kanë qeshur me frizurat e mia, e kanë të njëjtin stil të flokëve në ato foto. Sot, të njëjtit njerëz më thonë sa bukur po dukesh. Bankat nuk e kanë zbuluar këtë stilin e liris nga e vjetra. Kjo është mallkimi i njerëzimit, të zbuloj gjëra të reja në të njëjtën botë të pandryshueshme. Ndryshojnë vetëm ne. Ankthi për jetë, liri, shoqëri dhe ardhmëri mbeten përgjithmonë në ne. Dhe mu këto na shtyjnë në budallaki të reklamimit të bukurisë së natyrshme. Dhe as nuk janë fajtore në fund të fundit bankat, megjithëse duhet trajtuar në këtë rend. Fajtori është ai që lirin për të zgjedhur e sheh si mirësi. Zgjedh, por mbaj përgjegjësinë për zgjedhjen që bën. Kisha me thonë unë. Edicioni informativ tematik nga INC, rrjeti radiove lokale, qendra pavarur e lajmeve, e përkrahur nga organizata Free Press Unlimited. Edicion tematik që ju sjell intervista, reportazhe, kronika nga e përditshmja kosovare, vetëm në radiot lokale antare të INC rrjetit qendra pavarur e lajmeve. Për më shumë, shkoni në incmedia.com.